Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Hani udhër e mjaltë për 7 ditë me stomakun bosh dhe do befasoheni me atë që ndodh trupi tuaj. Udhëra e kombinuar me mjaltë konsiderohet një ilaç i vjetër i njohur për efektet e tij spektakolare që ka për trupi. Një përzierje e mjaltit me udhër ka një efekt mbrojtës të zemrës, ul kolesterolin dhe përmirëson gjakun, është i dobishëm për personat që janë duke u nënshtruar kimioterapisë, duke ndihmuar në detoksifikimin e trupit, ka dhjetë antimikrobike dhe antifungale, forcon sistemin imunitar dhe ju mbron nga ftohja, lehtëson dhimbjet e shkaktuara nga osteoartriti dhe antisëmundje. Përgatitja bëhet në këtë mënyrë. Merrni 2-3 kokra hudhër, i qironi dhe i pritni në copa të imta. E mbushni një kavanos të vogël dhe më pas hidhni sipër mjaltë. E mbusheni plot dhe e mbyllni kavanozin dhe e ktheni përmbys. E lini të qëndrojë ashtu për 5 ditë dhe pastaj filloni të konsumoni nga një lugë gjethe çdo mëngjes. Pas 7 ditësh do të vëreni ndryshime pozitive në trupin tuaj. Do të ndiheni më të rinuar, më të fuqishëm dhe më shumë energji gjatë gjithë ditës. Nuk ka dyshime se hudhra është ndërperime që ofron më shumë përfitime për trupin tonë. Ajo është më shumë thjesht se njerëz, ajo është një ilaç. Në fakt hudhra është përdorur që në lashtësi, si një ilaç i mrekullueshëm që kuron një numër të lartë të sëmundjeve. Mënyra më e mirë për të marrë të gjitha vlerat ushqyese që hudhra ka është të konsumohet e pagatuar. Por cilat janë disa nga përfitimet që ka shëndeti ynë nga konsumimi hudhrës së pagatuar? Ul tensionin e lartë dhe kolesterolin, parandalon sëmundjet koronare të zemrës dhe atakun kardiak, parandalon zhvillimin e arteriosklerozës, lufton sëmundjet më të përhapura si ftohti, gripi, temperatura e lartë, diarreja dhe infeksionet fungale. Zvogëlon simptomat e osteoartritit, prostatës dhe diabeti. Forcon sistemin imunitar dhe rrit aftësinë e trupit për të larguar toksinat, nëse kombinohet rregullisht. Ajo nxit edhe largimin e yndyrnave të këqija nga trupi juaj. Hudhra ka mjaft benefite për shëndetin tonë, prandaj është e rëndësishme ta përfshini atë në regjimin tuaj ushqimor. Hudhra mund të kombinohet edhe me qep dhe xhenxhefil, dhe shërben si një largesë e toksinave pas kimioterapisë. Është shumë e dobishme edhe për të forcuar sistemin imunitar. Siç e përmendëm edhe më herët, mënyra më e mirë për të marrë të gjitha vlerat ushqyese të udhrës është të kombinohet në mënyrë të pagatuar. Kjo pasi kur gatohet, ajo humbet vlerat e saj mjekësore, duke humbur edhe rolin dhe funksionin e saj për organizmin tonë. Për të konsumuar atë, e qëroni, e shtypni dhe e lini ashtu për 15 minuta për para se ta konsumoni, në mënyrë që alicin, përbërësi aktiv i hudhrës, është më i shëndetshëm, pasi nëse e konsumoni të paprerë më parë, nuk do t'i merrni vlerat e plota. Është gjithashtu e rëndësishme të dihet se hudhra i jep shumë përfitime për konsumimin me stomakun bosh, pasi një stomak i mbushur ka edhe vështirësi të përthith elementet e saj ushqyes. Hudhra e pagatuar me mjaltë bëhet në këtë mënyrë. Shtypni 2-3 thelpi një hudhër dhe i përzieni me një lukë mjaltë. Për të pasur sa më shumë përfitime nga kjo përbërje, është më mirë që ta konsumoni atë çdo ditë, në mënyrë që të merrni të gjitha vlerat e saj. Kohët e fundit, jeta është bërë shumë e shpejtë, ashtu si dhe ushqimet. Ky ritëm është shkaktar i shumë sëmundjeve të rrezikshme, siç është diabeti, mbipesha, probleme të ndryshme me tretjen e shumë të tjera. Regjimet e shëndetshme ushqimore janë kthyer në një mënyrë efikase për të ushqyer trupin me vitamina dhe minerale. Hudhra dhe mjalti janë dy përbërës të rëndësishëm në mjekësinë popullore për të trajtuar sëmundjet dhe çrregullimet. Udhëlla e mollës gjithashtu është një nga ushqimet më të shëndetshme që i vjen në ndihmë organizmit. Kombinimi i këtyre tre përbërësve formon një kurë natyrale të plot fuqishme që lufton një sër sëmundjesh të rënda. Hudhra ka vlera të fuqishme kundër inflamacionit dhe forcon sistemin imunitar. Hudhra përmban sasi të madhe të manganit, kalciumit, fosforit, seleniumit, vitaminës B6 dhe asaj C.
U thua e modhës është ideale kundër problemeve me tretjen, mbi peshën dhe dhimbjet e stomakut. Mjalti është antioksidant, antibakterial dhe armik i mikrobeve. Ajo është i mbushur me vitamina dhe minerale. Nëse do të zgjidhni një term tjetër për të përshkruar mjaltin, ai me siguri do të ishte multivitamin. Mjalti shton energji, forcon sistemin imunitar, pakëson alergjit, zbut kollën, fytin e lënduar, lufton infeksionet dhe parandalon përhapjen e qelizave të dëmshme. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Hudhra është një nga ushqimet më të njohura në natyrë në ditët e sotme dhe pjesë thelbësore e shumë kuzhinave tona. Pavarësisht aromës së saj unike, hudhra është e perefektive në trajtimin e gjendjeve të ndryshme shëndetësore, veçanërisht kur konsumohet të pagatuar. Sipas studimeve, hudhra është në gjendje të parandaloj dhe të trajtoj pothuajse të gjitha sëmundjet. Në fakt parandalon infarktin, sëmundjet koronare të zemrës dhe ul nivelet e kolesterolit dhe presionin në gjakë. Ajo gjithashtu shëron dëmtimet e vogla si pickimet e insekteve, të ftohurën, gripin, alergjit, infeksionet nga myku dhe diarren. Hudhra në mënyrë efikase kontrollon simptomat e diabetit, prostatës e të tjera. Për më tepër aftësia e saj për të eliminuar toksinat dhe për të forcuar imunitetin janë nga vetit më të dobishme dhe më të rëndësishme të hudhrës. Nëse kombinohet me xhenxhefil dhe qep, hudhra detoksifikon trupin pas kimioterapive. Rezultate më të mira përdorni hudhër të pagatuar, pasi ngrohja e prish alicinën për bërësin aktiv të saj. Duhet thjesht ta shtypni dhe ta prisni në copa të vogla, ta lini për 15 minuta dhe më pas ta konsumoni atë në ushqimet tuaja, në mënyrë që të merrni më shumë vlera nga ky përbërës ushqimor. Por nëse e keni stomakun plot, atëherë përbërësit e saj ushqyes nuk do të përthithin dot organizmi. Kështu që është më mirë që të konsumohet me stomakun bosh, përpara se të keni ngrënë ose të pirë diçka. Për të forcuar imunitetin tuaj dhe për të rritur nivelin e sheqerit tuaj, duhet të konsumohet rregullisht përzierja e mjaltit me hudhër. Kjo është mënyra si ta përgatisni. Mjaltë me hudhër të përgatitur, merrni 3 thelpi hudhër, i prini imët, i shtoni në një lugë gjelle mjalt. E konsumoni këtë përgatitje çdo ditë dhe do të ndjeni me një rritje të madhe të energjive tuaja. Për më tepër përgatitja do të rris imunitetin tuaj. Parandalon dhe zbut djegjet e fytit, trajton simptomat e të ftohurës, pra është një përbërje natyrale shumë e fuqishme. Kjo është mënyra e përgatitjes. 5 thelpi hudhër të coptëzuar vrasht, një lugë gjethe xhenxhefil të coptëzuar, u thullmove të filtruar, sa më natyrale, lëngu i 2 copave limoni, 2 speca të kuq djegës të coptëzuar dhe një qep. Se ju keni lëkurë të ndjeshme, përdorni doreza për përgatitjen e kësaj recete. Më pas, merrni një kavanoz bosh rreth 500 ml dhe aty shtresoni një shtres qep të coptëzuara, pastaj hudhrën e coptëzuar dhe një shtres tjetër, më pas specin djegës me feta. Në fund të vendosni shtresën e xhenxhefilit. Hidhni sipër lëngun e limonit dhe uthull organike të mollës në fund. E mbylleni fort mirë kavanozin, por kujdes, duhet të lini 1 cm hapësirë brenda bosh. E ruani kavanozin në një vend të freskët, e konsumoni rregullisht për të shëruar dëmtimet e vogla të trupit tuaj. Si mjalti ashtu dhe hudhra ka në veti të fuqishme antibiotike, që konsolidojnë në sistemin tuaj imunitar. Nga ana tjetër, përfitimet e mjaltit me ujë të nxehtë përfshin në dëbimin e të gjitha toksinave nga trupi juaj dhe hudhra njihet që është e shkëlqyer dhe ka pak kalori. Një përzierje hudhrës me mjaltin rinovon lëkurën tuaj dhe jep shkëlqim të përhershëm asaj. Karakteristikat antibakteriale të mjaltit dhe hudhrës kurojnë të ftohtin e zakonshëm dhe alergjit në pak ditë. Përveç përfitimeve kryesore të hudhrës dhe mjaltit, përfitimet e tjera të hudhrës dhe mjaltit përfshin menaxhimin e niveleve të kolesterolit tuaj, ndihmojnë në uljen e shanseve për sulm në zemër e shumë më tepër. Hudhra përdoret thuajse në të gjitha pjatat në përgatitje për të shtuar aromën e tyre, por vetit e hudhrës janë për tetë qenit një forcues i shijes. Hudhra e papërpunuar është shumë më tepër se sa kaq. Hudhra është përdorur që në kohët e lashta për të shëruar sëmundje të ndryshme.
kultura të ndryshme përdorin udhrën në mënyra të ndryshme. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndani datën në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.